بسم الله الرحمن الرحيم. Transmeton Imam Bukhariu nga Abu Huraira sa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ka thënë: Ayatul munafiqi thalathun, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khan. Që do të thot, shenjat e munafikut, cilësit e hipokritit janë tre. E para, kur flet, gënjen. E dyta, kur premton, e then premtimin. Dhe e treta, kur i besohet diçka, tradhton. Për dy pikat e para, për dy cilësit apo shenjat e para të munafikut, kemi folë ma herët. Sot inshallah do të ndalemi tek pika e tretë apo tek shenja e tretë, që është tradhtia. Sa po e ndëgjon këtë fjalë që me njëherë të ngërthen në shpirtin edhe në trupin ton një siklet. Fjalë dhe gjest shumë i shëmtuar. Tradhti. Kur e ndëgjon këtë fjalë, ngushtohet zemra dhe gjoksi. Kur e ndëgjon këtë fjalë, të kujtohet se sa shumë njerëz thanë la ilaha illallah, po nuk i nejten besnik kësaj fjale. E tradhtuan këtë fjalë. Sa herë që e thu fjalën tradhti, të kujtohen dhimbjet dhe vujtjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur u tradhtua nga munafikët, nga njerëzit që u besojnë, nga njerëzit që shpresojnë se do ta përkrahin atë, nga njerëzit që hanin dhe pinin me të. Sa herë u tradhtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku si pasoj u vran njerëz të mëdhenj, u vran besimtar të mëdhenj, u vran njerëz me vlera, njerëz që edhe Allahu azza wa jalla i ka përmend në Kur'an. Sa herë që e përmendim tradhtin, na kujtohet historia islame, se çdo herë muslimanët kur e kanë humbë një pjesë të tokës së tyre, nuk ka qenë se nuk kanë qenë të fortë ndaj armiqve, po janë tradhtu nga njerëzit që kanë jetu bashkë me ta. Janë tradhtu nga populli, nga njerëzit e tyre, sepse nuk konsiderohet tradhti kur të del në prit armiku. Tradhti konsiderohet ku miku yt, shoku yt, i afërt i yt, me mendimet e njëjta paraqitet, ai i lajmëron armikut tënd dhe të del në prit. Sa herë që na kujtohet tradhti, sa herë që e përmendim tradhtin, na kujtohen edhe vujtjet e popullit ton si shqiptar, si musliman, ku një pjesë apo disa persona na tradhtuan dhe na shiten armikut ton dhe vuajtëm sa vuajtëm. Sa shëmtuar është kjo? Edhe në gjërat e vogla, kur përdoret edhe në shitblerje, e blen një diçka të vogël dhe e sheh që je mashtruar dhe tradhtu, sa e rëndë është për shpirtin. Sa e shëmtuar është kjo cilësi dhe kjo vepër, e sa shumë njerëz e bëjnë atë. Allahu na rujt dhe na përmirësoft. Allahu subhanahu wa ta'ala, kur flet për tradhti në Kur'an, tregon se në asnjë formë, në asnjë mënyrë nuk është razi ndaj saj. Tregon se tradhtia është urrejtun edhe e dënuar prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu thot në Kur'an:
Inna Allah la yuhibbul khainin. Allahu është e sigurt se nuk i do tradhtarët. Nuk duhen tradhtarët në asnjë mënyrë. Ku ka ma të keqe dhe ku ka ma të rënd, Allahu mos me dasht shkaku i një vesi që e ke. Shkaku i një cilësie që e mban. Allahu mos me dasht shkaku i saj, a nuk është urgjente për se cilin njeri që ta shiqoj dhe ta verifikoj veten e tij se mos ka diçka nga tradhtia në fjalët e tij, në bindjet dhe në veprat e tija. Allah subhanahu wa ta'ala në ajetin tjetër thot: "Wa anna Allaha la yahdi kayda al-kha'inin." Dhe Allahu nuk e realizon dredhin e tradhtarit. Tradhtarët nuk kanë sukses në tradhin e tyne, edhe pse ju duket atyne. Po ata janë çdo herë të nënçmuar. Jetojnë duke u mbshefur. Jetojnë të nënçmuar dhe të poshtruar edhe nga më të afërmit e tij. Është cilësi me të vërtet e ulët. Është cilësi që çdo herë sjell dëm dhe rreziqe për shoqërinë. Njerëzit nga ambicet e mëdhaja që i kanë, donë për shembull të arrijnë një post. Për të arrit atë, ndoshta nuk i ka të gjitha mjetet. Nuk është për atë vend. Ai tradhtari, pra njeriu i poshtër, e përdor këtë cilësi për të arrit atë qëllim të lartë që e ka. Njerëzit mund të arrijnë pozitë lartë, po nuk janë të gjithë për atë pozitë. E ka shumë njerëz që nuk janë për atë pozitë, po në çdo mënyrë mundohen të arrijnë atë. Dhe mund të arrijnë, po këtë e bëjnë nëpërmjet tradhtisë dhe mashtrimeve të ndryshme. Sa ministra sot janë, e kryeministra, që ju ka ardhur ideja me u bë me marrë atë post, nuk i ka pas mundësit për me arrit deri atje, nuk i ka mjetët, nuk e ka shkollimin, nuk e ka inteligjencën. Po ai për të arrit ata, e shet dinin e tij, e shet popullin e tij, i shet edhe principet e tija për të arrit. Po ai, siç thot Allahu Azza wa Jall, nuk do të ketë sukses. Nuk shkon gjatë, vetëm se ai do të shplohet dhe do ta kuptojnë njerëzit se nuk ka qenë ashtu siç është paraqitur. Ka ndodhur në gjatë historisë, në kohën e khilafetit Abbasi, ka qenë një ministër që ka pas emrin Ibn Alqami. Ka qenë prej tradhtarëve të mëdhenj, po është paraqitur para njerëzve si i mirë, si i afërt i halifës, dhe kështu ka mund të arrijë edhe të jetë ministër. Po ambicjet e tij nuk nalen aty. Ai shiqonte edhe më lart. Ai donte të arrinte edhe më shumë. Në atë kohë, tokat e muslimanëve u sulmonin nga mongolët. Ai për të arritur pra qëllimin e lartë të tij, çka bën? I çon letër mbretit Holako, mbretit të mongolëve. Nëse doni me sulmu Bagdadin, tash është momenti. Ai çuditë thotë, ky po më thirr, po më çon letër nga Ministria e Armikut. Ndoshta është në një dredhi. Po thotë, më bind që ta sulmoj Bagdadin. Si t'ja bëj? Se numri i ushtarëve të muslimanëve është shumë i madh. Edhe asnjëherë nuk kemi mujt me i nejt karshi muslimanëve. Thot, e kam zgjidhjen. Thot, në këtë kohë janë paraqitur disa trazira. Dhe unë ushtrinë e muslimanëve me këtë post që e kam do ta shfrytëzoj, do ta shkapërderdhi, do ta shpërndaj për t'i qetësuar ato trazira. U bind Holako, e përgatiti ushtrinë dhe e sulmoi Bagdadin. E sulmoi Bagdadin, ku me këtë rast u vra khalifja, u vra edhe pasardhësi i khalifës, u vran më shumë se 1 milion musliman,
u dogjën dorëshkrime, libra, me miliona, u dogjën dhe u hudhën në lumë, për çka? Vetëm për ta arrit një diçka që nuk e meriton. Masi e mori Bagdadin, Polako e shtroi çadrën e tij dhe e thirri Ibn Alqami, këtë tradhtar. Si hyni në çadër, filloi ta çortoi. Si nuk të erdh turp me tradhtua zotnin tonë. Subhanallah. Për çato që ja flijoi çdo sen, ai akoma po e çorton dhe po i vërtet. Nuk të erdh turp me tradhtu popullin tonë, e çortoi, sepse mongolët kanë pas krenari, tradhtarët nuk i kanë dasht, edhe në fund thot, këput janë i kokën këti tradhtari, se këti edhe dy janë me adhon këtë prap tradhton. Subhanallah. Pra, bashkë me popullin e tij edhe ky psoi. Shkaku i këtij ra një khilafet i madh, që kishte me qindra vjet jetë, u vran me miliona musliman, u bën dëm i madh edhe në fund e pësoi. Për ata Allahu Azza wa Jalla tha, është e sigurt se dredhit e tradhtarëve nuk qëndrojnë dhe nuk do të kenë sukses. Në një ajet tjetër thot Allahu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allahu nuk e do tradhtarin mohues. Në këtë ajet, subhanallah, tradhtin e paraqet, e përmend Allahu para mosbesimit. Ulemat kur e kanë shpjeguar kanë thënë, është shumë e vërtet se tradhtia apo nifaku, munafiqllëku është më i rrezikshëm se sa mosbesimi i njeriu kur deklarohet ashtu. Për ata dhe Allahu Azza wa Jalla thot, innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar. Me të vërtet, munafikët, tradhtarët, do të jenë në shtresën më të ulët të xhehenemit. Njerëzit që do të turprohen më shumti, njerëzit që do të ushplohet mëkati, është tradhtarët, janë tradhtarët. Ditën e Kiametit, tradhtarët do të shplohen para gjitha krijesave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, li kulli ghadirin liwa'un yawm al-qiyamah, yuqalu hadhihi ghadratu fulan. Çdo tradhtar ditën e Kiametit do ta mbaj bajrakun e tradhtisë. Do ta mbaj flamurin e tradhtisë, duke e ditur dhe duke tregu se është tradhtar. Edhe do të thuhet, do të flitet mes krijesave, ky e mban bajrakun sepse ka tradhtuar. Allahu na rujt. Allahu na rujt, ja Rab, para të gjitha krijesave më ushplu, para Allahu subhanahu wa ta'ala, para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, para pejgamberve të Allahu subhanahu wa ta'ala, me marrë vesh gjitha krijesat që ti ke qenë tradhtar dhe i pabes, me marrë vesh shokët e tu, të afërmit tu, familjarët tu, se ti i paske tradhtu gjatë jetës tyne dhe gjatë jetës tënde, ku kanë në çmim dhe për ullje më të madhe se kjo. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më besnik, ka qenë njeriu më besnik që e ka mbajtur tokura, që e ka mbajtur toka, e kanë quajt besnik edhe para se të bëhet pejgamber. Nuk ka qenë besnik vetëm kur është bërë pejgamber, po në kohën para islame, kur ishte fëmijë i ri, i rritun, pejgamberin alayhi salatu wasalam e kanë quajt as-sadiqul amin, kur nuk ka tradhtu, kur nuk ka mashtru. Megjithatë, prej duave të tij të rregullta ka qenë Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'sa al-bitana. O Allah, më ruaj nga tradhtia, sepse ajo është fshehtësia,
është sekreti më i keq që mban njeriu në brendësinë e tij. O Allah, më ruaj nga tradhtia, sepse tradhtia është fshehtësia apo sekreti më i keq që njeriu e mban në brendësinë e tij. Ja ashtu thot, o Allah, më ruaj nga uria e cila të shoqëron në çdo vend. Tradhtia të nderuar është e lloj-llojshme. Dhe rreziku i saj nuk është çdo herë i njëjtë. Pra varet se në çfarë mejdani e përdor. Thon ulemat, të gjitha llojet e tradhtisë janë të shëmtuara dhe shumë të urrejtura. Po nuk është e njëjtë ai që tradhton në shitjen e diçkaje me vlerë të vogël, me dikë që tradhton në nderin tënd, që tradhton Allahu subhanahu wa taala, që e tradhton edhe vatanin e tij. Pra, tradhtia nuk është çdo herë e njëjtë. Tradhtia më e madhe është kur njeriu thot la ilaha illa Allah dhe nuk i rri besnik kësaj fjale. Nuk i kryen obligimet ndaj Allahut. I bën haramet, nuk kujdeset, është i shkujdesun ndaj ligjeve të Allahut subhanahu wa ta'ala. I çon i hudh mbrapa shpine ligjet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jall na përmend në Kur'an dy persona, dy gra që nuk i nejtën besnik kësaj fjale. Edhe pse ata ishin, apo ato ishin gra të pejgamberve, do të u thuhet aty në ditën e Kiametit, hyni në zjarr të xhehenemit me xhehenemlit. Është fjala për gruan e Nuhit alayhis salam edhe për gruan e Lutit alayhis salam. Këto dyja nuk i besuan thirrjes Allahu subhanahu wa taala, nuk i besuan pejgamberëve të Allahut. Edhe pse kanë qenë gra të pejgamberëve, shkaku se nuk ju nënshtruan Allahu subhanahu wa taala, ditën e Kiametit do të thuhet hyni në xhehenem me xhehenemlit. Tradhti konsiderohet edhe njerëzit kur nuk janë të kujdesshëm gjatë fitimit të riskut. Sa shpesh na ndodhen e blen diçka, ja jep çmimin dhe je i bindur se aq e meriton ajo atë gjë që e ke ble. Kur shkon në shtëpi, kur e hap del e prisht, del e thyme, del diçka tjetër, del falso. Kjo në gjuhën e tregtarëve quhet mjeshtri. Tregtarët e din që mallin e kanë të keq, po din me e shit. Thot, kjo është mjeshtria ime, kjo është inteligjenca ime. Këtë pejgamberi alayhis salatu wassalam e ka thujt tradhti. Kjo nuk është mjeshtri, kjo është mashtrim dhe tradhti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, men ghashana falaysa minna. Kush na mashtron neve nuk është prej nesh. Ajo konsiderohet tradhti. Pra, mashtruesit i japin vullnet njëri tjetrit duke i ndru vlerat. Të keqës i thënë të mirë, edhe të mirës i thënë të keqa. Tradhti konsiderohet kur njeriu nuk i kushton rëndësi asaj që Allahu azza wa jall i ka dhënë. Allahu azza wa jall shumë të mira na ka dhënë. Po ato të mira, si po i përdorim ne? Apo i përdorim pse na i ka kriju Allahu azza wa jall? Apo i përdorim ashtu siç ka kërku prej neve Allahu subhanahu wa taala me i përdor? Shumë pak. Shumë pak dhe Allahu na përmisoft. Allahu azza wa jall na ka dhënë gjuhën që ta lusim atë, ta madhrojmë atë, ta falenderojmë atë, ta përmendim atë. Allahu azza wa jall na ka dhënë gjuhën që ta lexojmë Kur'anin, të urdhënojmë në të mirë, të ndalojmë nga e keqja. Nërsa njerëzit çka bëjnë me këtë? Tradhtojnë, rrejnë, mashtrojnë, përçajnë, përgojojnë e shumë gjëra tjera. Allahu azza wa jall na ka dhënë syt. Allahu azza wa jall na ka dhënë dëgjimin, veshët. Allahu na ka dhënë duar dhe këmbët. Allahu na ka dhënë forcën dhe shëndetin. Apo i përdorim këto siç duhet? Nëse nuk i përdorim në të mirë, kjo konsiderohet tradhti.
Tradhti konsiderohet edhe mosquarja e amaneteve në vend. Të është besu diçka që ta bësh dhe ti e neglizhon atë, nuk e përfill atë, ta dish se je tu marr pjesë në tradhti. Të është besu një post dhe nuk e shfrytëzon siç duhet, e neglizhon atë, apo e përdor në interesat tua, apo e përdor në interesat e tua, jo në interesat e atyne që të kanë vendos, dije se marrësh pjesë në tradhti. Të është ofru një ndihmë, të është dhënë një borxh, kur ke pas nevojë dhe ti e harron atë, edhe kjo konsiderohet tradhti. Është bë shumë është përhap kjo smundje në shoqërinë islame, po mundem ta them. Njeriu është i nevojshëm për ndihmë, shkon kërkon borxh. Dhe i pasuni i jep, ai që ka mundësi me ndihmu, i jep borxh dhe e bëjnë e shkruajnë datën. Ai që e merr atë ndihmë e harron më. Bën sikur nuk i ka borxh askujt. A e dini o vllazni që nëse 1 minutë zgjatën më shumë, që nuk ja ke kthy borxhin, ose të paktën nuk e ke lajmëruar, ti ke marrë pjesë në tradhti. Konsiderohet tradhti vonimi i borxhit nëse të paktën nuk e ke lajmëruar. Sa është përhap sot kjo? Njerëzit marrin borxh, gjoja se kanë nevojë, edhe shkojnë pushime. Vishën dhe jetojnë më mirë se sa ata që kanë dhënë borxh. Jetojnë marahat edhe hecën rrugës para atij, thoshti se ai tjetri këti i ka borxh. E lëjnë borxhin, e neglizhojnë. Dhe ky është bë fenomen, edhe është bë problem, se kur po shkon një nevojtar, me të vërtet që është nevojtar, me i lyp borxh të pasurit, ai nuk po guxon me i dhanë. Sepse mundet që me parët e tia me ranë bela. Mos m'ja kthy në kohë, apo edhe tek e fundit thot po duhet me ja falë, kështu që jam marahat. E merr borxhin për 1 muaj, mas 5 vjetë thot nuk ka mundësi. Allahu na ruajt nga këto cilësi dhe shenjtë munafikëve. Allahu na ruajt nga çdo vesh i keq që i dhron Allahu subhanahu wa taala. Allahu na lut na jep besim në zemrat tona, të na zbukuroj me moral dhe sjellje të mira në gjestet tona. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.